Edhe pse nuk lidhesha fare me atë ngjarje, të dal, sepse nuk pranoj në asnjë rast që ti je miku ja, për vetëm një person që flet fjalë. Fal, vazhdo. Më ke parë mua ndonjëherë? Ti më thu vazhdo, po pse për kë jemi ne këtu? A më ke parë ndonjëherë? Bile nesër neve të dy do ulemi të qetë. Çfarë do? Si? Ma kujt si? Se mu bëde na i gabim, mu ta çoj edhe te drut. Asnjë lloj debati në shtëpi. Atë e ke ti në dorë, zemër. Jo, jo. Dola në prag si e do. Debate si ato të tua, nuk i dua, më mirë të dal nesër. Vete si e do, mo. Të dal. Se çfarë? Patjetër, mo. Se sa të dal në prime në atë formë. Pa kam thonë llafin prime parë tash bëmu për foto. Këtë gjë nuk e bëj dot. Në njeri, në normë, në nivele të tilla nuk e bëj dot. Po më dua të shoh gjë. S'kam reaguar fare. As më mirë, as më keq. Hajde natën e mirë. As e kam përmend. Natën. Ciao, ciao. Natën. Nuk e kam përmend asnjë moment. Ti, unë unë isha gati o burr, kështu që më doli në shteg, mos më bëu kot mirë. Erdhi kaq natyral. Ku ta gjeja si në porosi? Jo, Më vërtetoi që është ajo që është edhe pse kërkon falje. Dhe më thotë dhe gëzuar. E kupton ti.